Përshëndetje të gjithëve. Në këtë video do ju sjell një recetë super të lehtë dhe të shijshme. Janë pite me kungull dhe domate. Janë të përgatitura me miell, nuk thithin vaj të tepërt, sigurisht që nuk do skuqen me vaj. Janë ideale për çdo vakt dhe të shëndetshme. Fillojmë përgatitjen. Në tas kam 400 gram me miell, i shtuam një lugë çaji krip, një lugë çaji sheqer dhe një lugë çaji maja. I bëjmë një përzierje të mirë dhe pak nga pak do fillojmë të shtojmë diku te 350 ml ujë të vakët. Do jetë një brum i butë, është brum i ngjitshëm, jo brum i fortë. Nuk do e përgatisim fare me duar, por thjesht me këtë përzierësin e vezëve. Kjo duhet jetë konsistenca e brumit. E mbledhi me qese celofani ose edhe me një kapak të përshtatshëm, e lëm të pushoj 1 deri në 2 orë dhe si e shikoni mbas 2 orëve vëllimi është trefishuar. Fillojmë të përgatisim perimet. Brumi tashmë është gati, këtu kam një tufë të mirë me majdanos. Sipas preferencave mund t'i shtoni edhe kopër nëse pëlqeni aromën e kopërës. E grim majdanosin holl dhe e shtojmë tek brumi. Vazhdojmë të grim në kubik të vegjël 2 domate. Nëse do ishte e madhe domatja, do përdorja vetëm një domate. Këto janë domate të një madhësie mesatare. Janë varieteti Rosalin dhe lëkura e tyre nuk të bezdis. Duke i prerë domate dhe duke i shtuar në tas. Presim edhe domaten tjetër. Na ngeli vetëm kungulli. Kam një kungullesh të vogël, pastrojmë këtë pjesën e lulës dhe e grim në rende. E bashkojmë bashk. I përzijmë të gjitha perimet bashk me miellin, të formohet një masë homogjene. Në fillim do ta përzijej me këtë përzierësin e vezëve dhe më pas do e përzijej me dorë, pasi do t'i bëjmë edhe një shtypje perimeve. Në këtë mënyrë. Brumi në këtë moment nuk ka nevojë të pushojë më, por do fillojmë të përgatisim pitet. Këto pite unë i punoj me zjarr të ulët. Do lyejm vetëm tikanin me vaj, nuk ka nevojë për vaj të tepërt. Shtojmë brumin e piteve duke e marrë me lugë, e hapim moll. Do t'i vendosim kapakun dhe pitja e parë sigurisht që do pak më shumë kohë sa nxehet tikani, diku te 5 minuta. Ndërsa kur kthehet nga ana tjetër, piqet më shpejt. Kapaku i mban avujt brenda dhe i zbut perimet. I largojmë pitet nga zjarri. Si e shikoni unë është flakat shumë e ulët. Në këtë mënyrë do vazhdojmë të përgatisim të gjitha pitet, duke lyer tikanin me pak vaj, duke shtuar brumin e piteve, do të hapim mirë, mundohemi t'i hapim sa më holl. I vendosim kapakun, i kthejmë nga ana tjetër dhe pitet i kemi gati. Faleminderit që më ndoqët deri në fund. Nëse ju pëlqeu kjo recetë e lehtë dhe e shëndetshme, mos harroni të shtypni butonin pëlqej dhe të abonoheni në kanalin tim për më shumë receta të shijshme si kjo. Gatuani me dashuri dhe mirupafshim në recetën e radhës.